Ato janë profesione që nisin hershëm, por edhe fundin e kanë po njësoj, të shpejt. Mendoj që kam shumë kohë përpara për të mos skaduar. Është një profesion që zgjat deri në far moshe dhe pastaj ti duhet mendosh për pjesën tjetër çfarë do bësh. Si Valeria më them se do vazhdoj përjetësisht. Profesione me skadencë. Ky është përkufizimi që i ndjek fotomodelet, balerinët dhe sportistët. Edhe ata vetë e din këtë. Përpishen të shfrytëzojnë në maksimum vitet e arta, famën dhe parat që vijnë nga kontratat e majme. Por vetëm kaq. Pas dekadës së tretë të jetës, shkëlqimi zhduket dhe vjen rënja. Ndaj në këto profesione përjetohet gjithçka me shumicë, që nga ambicia, intrigat dhe lufta për të siguruar të ardhmen. Ajo është në kulmin e karierës së vet si fotomodele. Adrola Dushi është vetëm 22 vjeçe dhe nuk nguron ta pranoj se fakti që u bë mami pa mbushur të 20-at e ka bërë më të famshme se që mendonte. Madje deri para 5 vitesh, jo vetëm që nuk e dinte se ishte e bukur, por përkundrazi, bashkëmoshatarët i vendosnin epitete nga më të ndryshmet për ta tallur. Kur e ka kuptuar Adrola që mund të shfrytëzoj bukurinë e saj si profesion? Nuk ka shumë kohë faktikisht. Bëhet fjalë për një 3 vjet, 3 vjet e fundit që e kam kuptuar që bukuria ime vlen për diçka dhe unë mund ta shijoj dhe ta shfrytëzoj për mirë. Kjo do të thotë që ti kur shikoje vetëm pasyrën përpara, nuk shifje një vajzë të bukur aty? Jo, nuk e kam vlerësuar veten time kurrë bukurinë. Madje ndjesha, nuk e kam mbajtur kurrë veten, edhe nuk ndjesha kurrë një vajzë e bukur. Ishte periudha gjimnazit që matura faktikisht, unë hera parë që bëra lua pak flokët, u rregullova, aty reaguan gjithua, po që ka bukur Adrola, aty sikur merrti pak të veshit, po se kuptova gjithsesi. O desh mis që ta kuptoja që. Okej. Okay. Dhe si vendoset merrje pjesë në mis? Unë jam Kamirdita, ande janë shumë fanatik, familja ime shumë fanatike ishte. Dhe nuk donin kurse si që të merrja pjesë në mis apo modeling apo diçka të tillë. Një shoqëri ime më tha që do bëj misi dhe unë vetëm i kam telefonuar vllajt tim dhe ai më tha absolutisht shko. Dhe unë ishte surprizë shumë e madhe për mua kjo. Nuk e prisja fare. Si vendoset bësh një fotomodel? Vjen vetëm pastaj gjërat. Bën punën e parë, pastaj fillon të hyn qef, ndihesh mirë, fillon mëson shumë në lidhje me pozimin e fotove për sfilatat. Dhe si duket si profesion? Shumë i bukur, shumë i lodhshëm. Fatkeqësisht më duhet ta them se në Shqipëri nuk është se shijoj shumë. Nuk e shijoj se kam mund të arrij një sukses të madh jashtë, por pak të randej kam syt. Kam provuar dhe besoj se do kem fatin të hec në këtë fushë kam. Më pëlqen si punë. Më shpuna që më bëjmë mirë, besoj. Sa bryla ka? Okej. Nuk e di sa duhet flas për këtë pjesën, mendoj që gjithë janë të lirë të ndjekin të shërët e veta, por që duhet caktohet ku është kufiri i gjës, jo të bastardohet. Ti mos fol për bryllat e tjerëve, po thuaj ti sa i ka hapur bryllat e tu. E di. Si një ime shumë i madhë, nuk e di. Është profesion në vetvete fotomodeli, apo është thjesht një... Ne jam duket si një hobi, si një pasion i gocave thjesht për treguar që janë të bukura. Jo. Edhe kjo është absolutisht do mos këtu. Po për në Shqipëri nuk e shikoj fare si profesion. Absolutisht nuk nga si nga ana pagesave, si nga ana e profesionale, gjitha më rallë, nuk e shikoj fare si profesion. Absolutisht jashtë është punë shumë e bukur, është punë vete dhe kërkon seriozitet, kërkon korrektësi, kërkon gjitha. Po e ka dhe afatin shumë të shkurtur, e ke menduar këtë? Ka, por sot, duke qenë se kohët kanë ndryshuar, firmat rriten dhe bëhen më të bukura. Me sa kemi parë, janë kooperacionet, për ka dhe naturalet që vërtet rriten dhe bëhen më të bukura. Edhe po rritet ajo mosha e limitit, po shkon 35, në base të 20. Po të kemi fatin e në mendelje të madhe, mund të hecim gojgja, po ta shikojmë, kjo është gjë që do ta shikojmë. Sa të shtynë kjo afati i skadencës, le teme që ty të punosh fuqishëm këto 10 vjeqarë, se këto 10 vite janë? Normalisht është dikut e 30, 33, 35 maksimumi që mund të arrish, por që gjithka varet edhe nga format e trupit, qa fiziku ke, sa mund të ambash fizikun. Qa vjetë ku që duhet kaloj një vajzë për të qarë në këtë fush? Njëzit i din limitet e veta. Për fatin e mirë,
fakt të ndërim sot nuk më është dashur të kaloj asnjë vizitë kuqe. Po kanë tentuar të të bëjnë ta kalosh? Absolutisht po, kanë tentuar. E kanë thashë se po themi që jam apo kush jam. Nuk adrola gjithmonë merr atë sa i takon. Nuk shkel mbi veten për të arritur gjëra të tjera. Nuk e kam bërë kurrë, shpesh mos e bëj kurrë. Nuk e dua, nuk dëshiroja, nuk dëshiroja fare, nuk dëshiroja që kam bërë deri më sot, sepse i kam gjithaj i kam bërë sepse m'janë ofruar. M'janë ofruar dhe besoj se i kam merituar. Ambicia i bën vajzat që të shkojnë për tek sa gjëje? I bën. Besoj se dikush që ka besim në vetja vet për gjëra që mund të arrijë, nuk është se ka të nevojshme të shkelë mbi veten. Cilat janë 2-3 rregulla që ti mendon se s'do t'i thyeje kurrë, edhe pse jetës asnjëherë nuk e dihet? Nuk po them. Po e them këtë fjalën që thashë përpara, nuk është kërkesa kur mbi veten time për të arritur gjëra të tjera, për të arritur një sukses më të madh. Shpresoj të mos e bëj sepse nuk do ja falja vetes tim, jam duke qenë shumë e bindur duke një veten, duke menduar që e një veten. Zakonisht vajzat e showbizit thonë se nuk i lidhin këmbët kaq shpejt. Ti i ke lidhur shumë shpejt. I ke lidhur dy fish. Në jetën time kanë ardhur gjërat shumë çuditshëm, pa planifikim fare. Kanë ardhur nga Z-ja, jo nga A-ja, e kupton? Fillova me mami. Filluan gjërat e mia. Unë fatmirësisht kam një djalë në kraq i cili më respekton, më vlerëson dhe më jep hapësirat e mia. Unë nuk jam ajo gruaja e martuar që do jetë vetëm me burrin e vet, unë dalë me shoqërinë time, tërbohem për klape, e shihoj që i takon moshës time. Nuk jam fare e kushtëzuar nga kjo pjesa. Nuk bëhet xheloz? Nuk bëhet xheloz. Këtë dipë se të bëhet xheloz, unë nuk bëhet, të më vjen natë në njerë. Nuk bëhet se thotë unë të njotë. Okej. Po nga disa gjëra ke hequr dorët atë që e bër mami. Po sigurisht që nuk jam Adrola vajzë më, nuk bëhet fjalë. 22 vjeçë je. Jam 22 vjeçë, po kur bëhesh nën ke gjëra të tjera. Por gjithsesi jam shumë rehat, do të thonë bëj një jetë shumë normale, nuk jam person që mendoj shumë gjatë që çfarë do mendoj tjetri apo tjetri do bëj tjetri. Unë bëj çfarë që dua të bëj vetë dhe i shijoj. Nuk e di, po mendoj çka kam lënë pa bërë, që më shdashën të talë pa për trojnë ose për bashkëshortin tim, po i kam bërë gjitha. I kam bërë gjitha. Nuk kam ndaluar, më thonë, profesionin tim e kam ndjekë si që kam dashur vetë, dhe shirat e mija po ashtu. Kam parë një foto që je bebit për të pirë, që me fëstan të bardhë. Ishte ti është për show, apo ti ke dhe më vërtet? Absolutisht. Troja është ushqyer me gji për 17 muaj. Dhe kur e kam hequr qumshtin, e kam vajtur shumë. Ishte lidhja më bukur që unë kisha me Trojën. Se zakonisht vajzat kanë këtë frikën se do t'ju prishet. Absolutisht që më është prishur, por që kam thënë që më të bukur që mund t'japim një femër një jetë, për që i fëmijën e vetë me gjë. Si është të rish pa gjumë për të bërë top modelin dhe të rish pa gjumë pas taj për të mbajtur djalin, me këto rath të zim për sëmbe? Të rish pa gjumë për të mbajtur djalin është kulësh flokët, sepse je komplet vetëm, nuk jasë një person që të ndimoj, sepse bashorti këthen shpinë në anën tjetër, edhe është një torturë me vete. Këtë pjesën e kam kaluar fatmirësisht, sepse Troja është 2 vjeqe gjysë, nërsa ku unë rrisë quar për modelingun, kam shumë energji, lodhen pa fundësish shumë, kam edhe që bje fare, por që më vinë energjit, prapë dhe fëtëm vazhdojmë ullërasim, kërcejim, e kalem dhe me thënë me vazhët tjera ose me stafin nuk edhe që jemi, është bukur. Qa për që e më shumë ke fiziku jëtë? Nuk e dim, njëzit të thonë buzët, më pëlqenjë sëtë. Më pëlqenjë sëtë. Ke një gjë që se ke shumë qef? Kam gjë, sigurisht, nuk është se ndihem perfekte, por që mendoj se në kompleks, jam mirë, ndihem mirë me vetën. Që to që e kënë mundje për të bërë në një operacion? Absolutisht, ja. Po nëse të duhet të bëje botox, apo këto gjërat që bëjnë gocat e showbizit për të qëndruar ende e re, ti the që unë do vazhdoj të bëj modeling? Do e bëj pa tjetër. Në momentin nuk kam nevoj, nuk e din që të më duhet në base do e bëja, nuk kam as pak kundër, as nuk e praj gjykoj fare si gjë, po thjesht nuk e ndit nevojshme. Me vo nuk i djet. Êshtë e vështirë të menagjosh famën, 20 vjeç? Po. Po, ma thonë tjetë, Adrola ki kujdes, mëse bëj këtë, mëse bëj ato, nuk është se mërzitëm, nuk është se mendoj gjatë, thëmë drejtën, pas e te proj në një moment, e te proj pak, sepse cilëm si shmi kur dalim qëqërin time, nuk cilëm si një grua martuar apo një nënë. Sa fitonë si fotomodele? Sigurisht që dhe mas një shmim, por që mund them të pa, për flasim si fitonë të ndaj Amerika, Shqipëria, kjo ajo, për në Shqipëri me aqë sa vlerësohet modelingu, mirë. Jam një ndër modelet më të paguara. Okej, jam blenë. Dhe flasim për shifra që variojnë nga? Në Shqipëri nuk e le
ta thema si çmim, më thon drejtë, as një vlej vlere, por që po flasim për jashtë, minimumi që marr për një punë, puna më e thjeshtë mund të bësh është diku te 3000 dollar, 3000 euro, puna më lehtë që mund të bësh. Jashtë, këtu jo nuk, këtu mund të jetë më e madhja. Ja del dot me lekët tua? Edhe ja dalet se dal. Por nuk është jam person që kërkoj shumë. Jam shumë këm në tokë, kërkoj ai sa mund të m'jepet. Edhe nuk është se kam probleme në këtë gjë. Sa i kishe ti synim të ardhurat kur zgjodhe bashortin të ndarshëm? Okej. Okay. Tani mos më thuaj që një vajzë e bukur nuk kërkon luksin, sa okay. Do të besoje atë. Okej. Kur kam njohur Nadisin, kam qenë 19 vjeçë. Nadisi ishte 24 atëherë. Ok, ishte djali një babai që kishte mundësi të mirë ekonomike. Shumë shpejt erdhi pjesa e trojt. Nuk e kam menduar fare për arsyen se un kam jeta ime në Amerikë do ishte shumë ndryshe absolutisht. Shkova në Amerikë, konkurova për mis, mund të rija atje që para 4 viteve dhe u ktheva jo sepse pash ato lekët e Adisit, por doja të kthehesha, sepse un jam shumë, më thonë çdo gjë lidh me ndjenjat. E di që s'mund ta besosh, por nuk ka problem. Por që lidh me ndjenjat. Jo, s'mund ta besosh ti, nuk. Absolutisht unë e besoj këtë pjesën, e besoj se besoj që e njoh shumë mirë veten time. Duke qenë se familja ime është në Amerikë, duke qenë se jam vajza më vogël e shtëpisë, nuk është se kisha nevojë të kisha kërkoja ekonomi diku tjetër, e kupton? Por edhe kjo gjë është thënë shumë dhe këtë gjë unë kam vajtur shumë në fillim këtë pjesën, sepse isha ja, ngjelisht çast një gjë për veten time faktikisht në fillim, tash nuk e mendoj fare absolutisht, por që njëri që ditë bëj llogarit, nuk ka nevojë ta mendoj fare atë pjesën, pjesën e parave. Çat kam zgjitur më shumë nga ato që lexon për veten. Tani nuk është se lexoj komente negative, po kur kam gjetur shtatë zonë, kam komentuar të mërsi shumë. Jo po pjesën e parave, jo po nga më të ndryshme që sa vlen ti themi, domethënë kishte ngel pa burr, shkoi. A kupton gjëra që themi në shqiptare që nuk e di a vlen ti përmendim apo jo. Çfarë sakrificash bën për të mbajtur ti trupin në formë? Se të duhet për profesionin që ke. Jam shumë dembele. Fatmirësisht kam ardhur në vetë në formë pas lindjes. Palestra është gjëja më e mirë që mund të bëjë një modele. Nuk jam shumë në rregull atë ty. Por bëj shumë tonifikim me elektroda. Kur do ta kesh datën të ditës kadencës, si e mendon ti? Ok, kjo pyetje më tram sepse mendoj që kam shumë kohë përpara për të mos skaduar. Po ndoshta profesioni im do të vi fundi diku nga mosha 35. Një më para se të mërzitesha. Dhe sa para do të bëra drolla deri atëherë? Ose sa ka synim? Sa kam synim? Nuk e kam menduar, nuk se dola kështu, dola goca më mirë, më pa fajsh. Këtë andaj mos ka problem, nuk e kam menduar sinqerisht. Dua thjesht të fus këmbët. Ja, është kjo më intereson për momentin, pastaj do vinë ato gjithat bashk, do vinë avash avash. Kur faktikisht kur ka pas ty jam modelingut mendoj që modelet me ngjeleta të tyre fyçka apo lidhje është vishu përdridhu shkoja ndesh hajde këthe e kupton e kam menduar e kam paraqyquar dhon. Kur futa vetë pash gjithçka sa do ti bën ose merr. Gjithçka e ke ndor vet, nuk duan asnjë nuk i turon me zor para asgjë. Ka ndodhur jo mua personalisht, por ka ndodhur me modelet tia që kam qenë përrreth, nuk i trajton tipike modele. Paraqyqimi im më i madh këmboshe, vajza nuk duhet ta them për fjalën, por që i kanë trajtuar si vajzat përdalura dhe nuk ka as pak mirë për thënë vërtetën, sepse aty isha dhe unë që ndet gota të tjera që nuk e duam këtë lloj përshkrimi ose këtë lloj etikete. Kjo është gjëja më shumë tua që ka pjesa modelingut. Në qoftë se ti nuk pëlqen vetja, dhe thua, shiko se kjo syri është pak më i errët se ky. Ikmi, dëgjoj ti. Ullë atë të e mirë. Edhe kjo ndodhë. Po mora më minimale. Ka nga më të ndryshmet. Nuk dua t'i them. Po që ka dhe edhe për titura që nuk të lërohen, sinqerisht. E kam të gjuar në veshët e mi, dhe jam gjerë sinqerisht shumë keqë, nuk ka ndodhë prapë mua. E me lumë të rukë gjënë, po që edhe kjo ndodhë. Fama, parat dhe vajzat. Këto janë tre fjalë që shoqërojnë jetën e futbollistëve të famshëm kudo në botë. Edhe pse në Shqipëri mund të kenë doza më të vogla, sërish të jesh lojtar me emër je në qendër të vëmendjes. Erando Karabeci, kapiteni i ekipit të Tiranës, pranon me sinqeritet se kur nisi të luaj futboll,
nuk e kishte menduar asnjëherë se kjo lojë do të ishte profesioni i tij. Ajo fillimisht nisi si një pasion, si çdo fëmijë që e ka ëndër të luajë futboll. Nuk e mendon që një ditë ajo do bëhet profesioni jot dhe ti do paguash për këtë gjë. Thjesht e nis si pasion sepse ke qejf të kalosh kohën me shokët e tuaj, sepse idhulli shumicës së fëmijëve është futbolli, janë letarët që luajnë futboll. Mbas i kalojnë disa vite, kur arrin moshën 16-17 vjeç, e kuptojnë që ti mund të kesh edhe përveç se pasionit që e ke, mund të kesh edhe përfitime ekonomike nga kjo punë, sepse bëhet një profesion për ty. Dhe në moshën 17 vjeçare unë personalisht kam filluar që të paguem si profesionist, domethënë. Ka qenë dita parë që unë kam filluar të marr rrog si futbollist dhe aty e kam kuptuar që nga kjo punë shumë mirë mund të kesh dhe nëse i arrin një nivel të mirë futbollistik mund të kesh dhe të ardhurat shumë të mira. Kush të pikasi? Normalisht gjërat funksionojnë në një ekip futbolli mund të jenë 25-30 futbollist. Momentin që ti merr pjesë nëpër kampionate që zhvillohen aty pasaj ka trajnerë, ka specialista që janë për këtë punë që vinë të ndjekin dhe të shohin, kërkojnë futbollista të rinj që mund të bëjnë diferencën dhe mund të vazhdojnë më tej karrierën. Dhe normalisht kanë qenë trajnerat e moshave që kanë pikasur dhe kanë menduar se mund të jem një lojtar i së ardhmes, domethënë që mund të bëhem futbollist profesionist. Kam paguar mirë si për herë të parë atëherë? Jo, që t'jemi sinqerë të rroga, kur je në moshë të re, nuk e mendon shumë këtë anën ekonomike që të marrë shumë, sepse si fillim njerë ti duhet shprejsh, duhet japësh më të mirën tënde që t'arrish pasaj në një kohë të mirë pagese. Si fillim njështë, dhe më thënë, rroga parë që kam njësur është, e majmën ka qenë 250.000 lek të vjetra, dhe pasaj me kalimin e viteve, duke u rritur dhe profesionalisht dhe duke arritur një nivel më të madhe, rroga rritet shumë fish më shumë. Sa herë je shitur? Dhe tani deri për momentin një herë që jam transferuar në Tiranë që po bëj 7 vite dhe kam pasur mundësira me të largohem edhe jashtë shtetit, por jam dier si në shpitime dhe kam vendosur që ndroj këtu sepse kam qenë i kënaqur nga çdo gjë, nga kushtet, nga çdo gjë që më shofruar. Mos më thuaj që ke bërë për ideal, ndoshta s'ka pëlqyer pagesa. Të mendosh të largohesh nga shtëpia jote, domethënë për një klub të huaj jashtë shtetit. Gjëja e parë që ti mendon është që shef ana ekonomike, që duhet të jetë shumë më e lartë se sa kjo që merr ti këtu, sepse nëse nuk do jetë më e lartë se kjo që ke këtu, nuk ke arsye pse të largohesh. Ku do doje ti të shihe veten si futbollist? Për futbollistët shqiptar, kampionatet më të mundshme janë jo kampionatet shumë të forta siç janë ato që ndjekim ne, domethënë si që janë Anglia, Italia, vëtu, apo... Unë do doja ta shifja veten, ndoshta me i klub që më të mirë Europian, që dhe në momenti që kjo pun të bëhet profesion, ti më ndonë pasaj që të arrish maksimumi që ti të kesh të ardhur sa më të mbaje, sepse, si që dim, kjo profesion nuk zgjat gjithë jetën, është një profesion që zgjat dhe me i farë moshe, dhe pasaj ti duhet më ndosh për pjesën tjetër që do bosh, dhe kështu që në momentin që ti po e bën këtë profesion, duhet të mendosh që të marrësh maksimumin nga ky profesion. Dhe kështu që normalisht ndonjë kampionat i huaj që të siguronte një rrok më të majme se këtu në Shqipëri. Ku ti thot një futbollist rrok e majme? Se kjo nuk ka limit. Nuk ka limit, është e vërtetë. Tash nuk po flasim për futbollistat që shohim nëpër botë që marrin miliona euro. Një futbollist, siç janë futbollistat shqiptarë që luajnë jashtë shtetit, mund të arrijnë që të marrin 300.000-400.000 euro në sezon, që janë 30.000 euro në muaj. Domethënë që nëse ti do lush po marr minimumin 5 vite në këtë lloj niveli me këtë lloj rroge, ti je i sigurt që ti mbasi të lësh futbollin do kesh të ardhurat mjaftueshme për të hapur një biznes ose për të bërë çfarë dush ti edhe për të vazhduar pjesën tjetër të jetës. Ti je sot 27 vjeç, në cilën moshë nuk do të besosh dot më këmbëve tua për të vrapuar këtu? Nuk mund ta parashikosh, por pavarësisht se mosha mesatare e futbollistit kur të rriqet është 35 vjeç. Por varet edhe nga lloji njeriu, sepse varet se si është shumë e rëndësishme se si ti stërvitesh, se si ti e mban regjimin, sepse futbolli që
futbol nuk nga jashtë duket shumë ndoshta mund duket e lehtë dhe mund duket, po që ti jesh një futbollist profesionist duhet privohesh nga shumë gjëra në jetë. Duhet të kesh një jetë rregull, duhet ushqesh me orar, duhet tash domethënë nuk mund tash gjëra kot, mund alkoolin absolutisht jo që nuk lejohet. Dhe në shtëpi nuk mund t'ikesh si një bashkëshortar i jot që mund të rri deri vonë ndarke me shoqërinë e vet, pinë i gojë në gjë ti s'mund ta bosh, nuk i ke këto mundësi. Kështu që nëse ti do bësh një jetë mirë sportive, do mash regjim të mirë dhe do stërvitesh në maksimum, të jam shumë i sigurt që 35 vjeç do lush në nivele shumë të mira. Pastaj mbrapa nuk përgjigjen më, sepse është mosha 35 vjeç mesatare, sepse sado të stërvitesh më mbrapa, pastaj nuk je më i mundur që të vazhdosh nivele të larta, sepse vjen rënje. Sa goca ke shtuar që të pëlqejnë, vetëm për faktin që e bërë kapiten? Dhe të vjen mirat, vjen keq për këtë? Futbolli, do më thëmë, Shqipëri është... Nuk është si në vëndet e tjera. Futbolli vërtet është... Në momentet që po flasim, ka të ardhurat njëra, do më thëmë, të siguron një test mirë, po nuk është se... Si që është në fushat e tjera, si që është për shumë që kur je një këngëtar, se kur je një kështu që ke shumë fanca, domethënë më shumë në futboll ke fanca, po më të shumt janë meshkujt. Futbolli është sport më shumë i ndjekur nga meshkujt. Por normalisht ke edhe femra, është gjë që të bën ndihesh mirë, sepse domethënë kur je një person i dashur për dikë, domethënë kur je një shembull për dikë, është gjë e mirë, por nuk është se i vë shumë mundësisë kur ke edhe jetën tënde private, domethënë kur ke një njerëz në krah, nuk është se i vë shumë rëndësi, po thjesht ndihesh i kënaqur që ke njerëz që të përkrahin dhe që të duan. Ka prishur apo të ka rregulluar punë fakti që je tashmë me dikë për krah? Jo, s'ka prishur as pak punë, sepse që jam me dikë për krah, e kam zgjedhur vetë jam dhe jam shumë i lumtur që kam dikë për krah, sepse siç ta thash, futbolli përveçse gjonave të bukura ka edhe shumë strese, ka edhe shumë gjëra që të sjellin mërzitje. Dhe normalisht ti duhet të kesh një njerëz të dashur për krah që ti të qash dy halle ose të shprehesh për streset ose problemet që ke kaluar te puna ose për ndoshta edhe për gëzimet që ke ti ndash me njeriu që ke për krah. Kështu që nuk s'ka prishur as pak punë, jam shumë i lumtur kështu siç ndodhem. Kur e mendon vetëm baba Rando? Pastaj s'e kam menduar ndonjëherë, por gjithmonë mendoj që mbas moshës 30 vjeçare, 30 mbrapa, mendoj e shoh veten si një baba, sepse edhe që ti jesh baba është një përgjegjësi e madhe. Edhe në momentin që ti je i përkushtuar te puna jote, te futbolli, ndoshta nuk mund të jesh një baba shëmbullor duke pasur edhe këtë punë, sepse kjo të merr shumë kohë. Dhe nëse do bëje një djalë, do dohet ti të ishte futbollist apo do e mbaje larg kësaj bote? Nuk e di, do kisha qef që të bënte çfarë do donte të kishte dëshirën në zemrën e vet, sepse po ti si do ta këshilloje? Normalisht unë do ta këshilloja që do kisha qef që të ishte një futbollist, sepse jo të gjithë bëhen futbollista, sepse që të jemi të sinqert, mund të ketë në një akademi futbolli mund të ketë 500 fëmijë që stërviten, por nuk është e thënë që dalin të gjithë futbollista, shumë e vështirë. Mund dalin 5, 6 ose 7, nuk e di, domethënë varet. Por është një gjë e mirë, sepse edhe ti nesër edhe nëse nuk bëhesh futbollist profesionist, sporti, futbolli është një sport që të marr larg këto lasheve të tjera për shkakun. Nuk mund të, përveç se të bën mirë për fizikun ta marrë shut, mban dhe të larg nga gjërat e tjera të rrugës që mund të bëj rinia sot. Kështu që është një doja këshilloja që tu merrte me një sport, po normalisht edhe shkollën. Kishte një profesion tjetër. Nëse do të ktheheshim vite mbrapa në kohë, Elvirën do ta njihnim si vogulushen 5 vjeçare që mishëronte ëndrrën e të ëmës për t'u bërë balerinë.
Baleti nis pikërisht këtu, në Vogëli, duke i qurë dorë nga lojrat e një fëmije të zakonshëm, ndërsa të tjerët argëtohen, një balerinë e ardhshme mund të luaj vetëm në maj të gishtave. Elvira Harizaj, pasi ka punuar për vite me radhë si prima balerina në një trup profesionistësh, tashmë është në një periudhë tërheqjeje nga baleti, pas lindjes së vajzës së saj. Kur e kujton Elvira herën e saj të parë që ka ardhur në një ambient të tillë me pasqyra dhe ka provuar për herë të parë të kërcej? Mbaj mend, kam qenë shumë e vogël. I mama ka qenë shtyma e këtij profesioni, e këtij baleti, e këtij ëndre që unë kam pasur. Ka qenë mbaj mend 5 vjeç, me këto pasqyra pak a shumë, me këto leva, me këto parket. Kisha gjithkohës një dëshirë, një ëndër për të ecur përpara, sepse vërtet e kuptoja që ky profesion, ky balet ishte ëndra ime. Sa orë në ditë duhet punoje? Po, fillimisht kur kam qenë e vogël punoja nga 1 orë, nga 2 orë, sepse detyrimisht trupi aq ishte mundësi të mbante. Pastaj vazhdonin 4, 5, 6, 7, 8 pafund. Pafund. Kur më thon, futesh në mëngjes dhe vetëm kur e shikoja veten në darkë që ua paske që ka arsuar, thosha. Ndërkohë, fëmijët e tjerë losnin, ty të duhet të sakrifikoje. Vërtet një sakrificë madhe. Baleti është një profesion shumë e bukur, por ka shumë sakrifica. Të marrësh që nga momenti kur ti futesh në atë levën që është ajo drasa, që ti vë dorën, që në atë momenti që ty të dritën duart kur fillon, ato muskuj që fillojnë të zgjaten, por që të bëhen të zgjatur, ato muskuj duan shumë punë. Ato hapjet e baletit që janë shumë të vështira dhe ato vuaj që ti mund të ndjesh në ato momenta, janë të të mërshma. Por harrohen me kohën, ato harrohen. Harrohen sepse ti në momenti kur ti del në skenë dhe kërcen, nuk i të fshien komplet nga pamja jota. I kujton ato ditut kur të janë bërë gishtat e këmbëve plag në të kërcyerit? I kujtoj dhe mbaj mend, ima më thoshte gjithmonë, Elvira, në qoftë se nuk e përballon, do të lëre. Po kur ajo më thoshte kështu, unë kishte një shtysë më të madhe për të vazhduar. I mbaj mend, më gjakoseshin edhe çorapet gjithmonë më bëheshin të kuqe. Të bësh kësh profesione, ka gjithë sakrificat të mundshme. Kur ka qenë një moment që ti ke menduar që stop, do ta lë, kaq ishte? Them se nuk e ka menduar asnjëherë të gjë. Një artist që dashuron profesionin e tij, them se nuk e thot kurrë një gjë të tillë. Edhe se shef ca momente që duhet shkëputur, sepse mbase duhet krijosh një familje, do bësh një fëmijë, ose mbase trupi nuk t'i jep ato mundësi më për të realizuar ato që ti ëndorron gjithmonë. Por prapë me shpirt i je gjithmonë me to. Kjo ishte ëndra e mamit tënd, po nëse Elvira do kishte mundësi të zgjidhte, domethënë ishte pak më e madhe për të zgjedhur për veten e saj. Çfarë do zgjidhte? Me çfarë do zvendçonte baletin? Me shumë dashuri prap një tim profesion. Baletin. Për mua baleti është një ëndër. Është magji, është adrenalin. Kjo është pjesa e bukur, por ka edhe pjesë të cilat nuk janë kaq të bukura apo jo? Po, përgjithsisht është i bukur. Përgjithsisht është i bukur, mbase nga që duke dashur kaq shumë të profesion harron që ka edhe brylla, që ka dhe fshatheme, dhe intriga, dhe profesion e baletit ka më shumë nga të gjitha. Po pse? Po sepse që të ecësh përpara, mbase duhet i kesh edhe to pak a shumë. O duhet i kesh, o duhet i jesh një talent. Është bota e egër, më duket. Përgjithsisht bota e artistëve është një botë e egër, po në balet ndodh sepse afati është shumë i shkurtër. Ti afrohesh shumë shpejt afër fundit. Po vërtet, është shumë e drejtë. Por në ato momente që ti e mendon që unë paska vajtur kaq mosha, prapë thua që jo, unë jam gati të vazhdoj. Ti nuk je kurrë gati për ta lënë profesionin tënd. Po ndërkohë ky është një profesion me skadencë, është me një limit shumë të afërt, ndryshe nga tjerë të cilët presin pensionin. Ju jeni në pension parakohsh, dilni në pension parakohsh. Është vërtet, po ky është për mendimin tim është në fizik, kurse në shpirt është i përjetshëm.
Po çfarë ndryshon në balet kur kërcen se prima balerina dhe ti është përkra në të njëjtin rreshtle teme ose aty afër? Kush ndryshimi? Pse luftohet kaq shumë? Nëse emocioni më i madh është ti është prima balerina dhe çdo balerina të ndërron të jetë i parë. Dhe prandaj mbase bëhet dhe gjithë kjo luftë e madhe, të jetë njëshe, uni, më i miri, më i perfekti, më i përsosuri. Mbase dhe tek publiku për cilat më bukur, ai që është i parë. Në çfarë vështirësish ke kaluar? Në kuptimin për të ruajtur fizikun tënd, dhe atë kanë thënë ndonjëherë peshon shumë se të mbaj dot në një partner. Jo, vërtet unë nuk kam pasur asnjëherë probleme të tilla, sepse me trupin tim kam qenë gjithmonë në formë. Por problemet e mia kanë qenë që unë kam pasur kyçe shumë të dobta. Dhe gjithmonë problemi imi ka qenë kur unë ndrydhja në një këmbë ose kur duhet të mësoja të forcoja më shumë kyçet, domethënë punimi im ka qenë te kyçet. Gjithmonë më kanë thënë, pse nuk kërcen në përdasma? Nuk e di. Mua më pëlqen të kërcej vetëm në skenë, të kem një marrëdhënie me publikun nga skena, domethënë ato dritat që të bien në fytyrë, ai ndriçim i bukur, ajo më jep kënaqësi të madhe. Po kur ngatron koreografinë, si ja bën? Më përpara ka qenë problem kurse në profesionin tim që unë punova tani në këtë televizion që isha deri vonë, më mësoi që të isha kesh profesionale që edhe kur ngatrohesha mos të dukesha. Ta bëja me shumë zotësi. Por momentet të bukura janë dhe ato, janë shumë momente të bukura, sepse vërtet ato kujtohen, ato mbahen mend. Dhe si ke dalë nga situata? Duke pasur në këtë televizion që unë punoja, duke pasur kërcime të shumta, mund të kishim mbi 7 kërcime në javë, gjë që do një memorie të vërtet një memorie të mirë, ndodh edhe që të ngatrohesh. Ndodh edhe që ta humbësh, domethënë ti komplet në një moment thua çfarë po ndodh, ku jam. Por pastaj shikon që në ato momente ti tak je aq e zonjës të kapësh dhe të vazhdosh kërcimin sikur s'ka ndodhur asnjë gjë. Kjo rën ndonjëherë? Unë bie shpesh. Nuk e di, unë them gjithmonë unë jam maci e zezë. Se s'më ndodhin këto probleme të vogla, kapja e flokëve me partnerin ose ndonjë takë thyer ose kemi pas neve një kërcim që ka qenë me shkopa, ka qenë ca kërcime të lezetshme me shkopa. Dhe unë gjithmonë, gishtat e mi ishin të nxira, sepse në vend që ta ula shkopin në tokë, i bia gishtet. Por që vazhdon të kërcimi sikur s'kishte ndodhur asnjë gjë. Sa shere ndodhi mes balerinëve? Nuk janë të hapura. Janë gjithmonë mbrapa krave të tu. Prandaj themon që intrigu është i pare në balet. Se si gjithmonë bëhen mbrapa teja. Dhe si ja bën pastaj për të mbijetuar, se kjo është mbijetes? Po, jo, vërtet, e di si them, unë i falenderoj faktikisht të gjithë këto njerëz që kanë bërë pjesë në jetën time profesionale. Sepse duke pasur këto brylla, duke pasur këto thashë theme që bëhen pas, këto më kanë ndihmuar që të ecit, të forcohem, më kanë ndihmuar që të vazhdoj dhe të bëhem më profesionale në këtë profesion që unë kam. Sa ndikoi lindja e fëmijës në largimin e Elvirës nga skena? Ndikoi shumë. Në vërtet nuk jam pishman, absolutisht, po ndikoi shumë. Sepse unë pasi u riktheva në punën time, e kuptoja që kisha nevojë për pak pushim. Ishte shumë e lehtëshme. Ishte edhe ka qenë një periudhë, domethënë shumë e vështirë, një periudhë e vitit të ri, të cilët vazhdon dhe bën kërcime pafund, shumë e ngarkuar, dhe aty kuptojnë që ti ke nevojë për pak pushim. Dhe unë ja lejova vetes time, ja lejova vetes time që të bëja pak pushim dhe të merresh edhe me gocën time. Ndërkohë për të mos u larguar edhe nga televizionet, të cilët unë e adhuroj dhe e dua shumë. Po merrem një projekt të vogël të cilët ka lidhje me televizionin që jam momentalisht prezantuese. A spostohet një mami balerin në momentin kur rikthehet? A ndjen vetën të spostuar? Kam përshtypjen se ja. Mendoj se e ndjejmë ne sikur spostohemi, por ja, absolutisht. Nëse ti je aftë kërcesh, nëse ti je e zonja që t'i japësh maksimumin tënd profesionalisht, nuk ka pse.
Afati i shkurtur i shkëlqimit i bën këto profesione të egra. Dhe kjo jo në kuptimin figurativ të fjalës. Për të qenë më të mirët, ata kalojnë jo vetëm në sfida profesionale, por në luftë përmbietes, tashë theme dhe tentativa të vërteta për të dëmtuar rivalët. Sa luftë bëhet për qenë prima balerina? Shumë luftë, shumë luftë. Që nga momenti, që nga puna, që nga intrigat, që nga tashë themet, mos them që mund të të hedhin dhe nga shkallët, është ajo shpreha që mund të të hedhin dhe nga shkallët, po, është vërtet. Leave me alone! Nuk është vetëm në filme, do më thëmë, nuk është dhe për vërteti. Në që se e ke parë filmin në... Po, Mil Majzez, është ikonë i filmi për balerinës. Është perfekt, a i është baletin. Është më thëmë, nuk mund të përshkruaj asgjë më tepër, a i është baletin. Po pse ndodhë kjo, ke pyet në njërë veten, apo nga që shkëlqimi është shumë i vogël dhe duan të shfrytëzojnë sa më shumë këtë periudhë? Po në basë edhe ajo mund tjetë. Në basë edhe ajo, ose duke pasur të gjithë një pasion të tjilë, duke dëshëruar këtë profesion ka shumë, duan të tregojnë që ja, është, duan të tregojnë talentin në tyra. Modelingu shoqërohet në të tjera ngjarje që jo gjithmonë janë në kuadër të thashëthemeve. Kemi qenë një summer fest. Para 3 vitesh filloi modelingun, kemi pas një vajzë në vetë që unë urrej atë vajzë, që nga jo datë. Ajo shkon dhe hyn në mes çunave dhe në dhomë çunave dhe qasë bërë aty. Të nesërme në gjes, ajo hi ku shduk dhe që gjënë gjelim bine tjerat. Kë ka qenë pisa, me që më kujtoj jam djerë se seriosisht shumë kejsh, edhe më është dash pa kota ka loja, sepse jam mërzit shumë se te hëngërën e tjerat për ato ndërkoj që ne përflinim në gjumë dhe vatona. Ka qenë pisa më shumë tuar që ka më të lingu, që e bëjnë edhe vetë bajcat vëndin për të gjuajtur tila. Ka. Ndërsa për futbolistët, ambicia profesionale në fushën e blertë shihet pas lojës në ekipë. Ne shikojmë një skuadrë në fushë. Po, për te jasaj që luet në lojqë, ju jeni bashkë, jeni një ekip, sa intriga, sa ambicje ka në një ekip futbolli? Si çdo fushë të jetës, edhe intriga dhe ambicjet janë pranishme, por ambicjet e një klubi futbolli, ose një grupi djemë që jemi në futbolistat, janë që gjithmonë të marrësh maksimumin e mundshëm dhe qëllimi kryesor është që kur të futesh në ndeshje, të arrish të dalësh fitimtar në 90 minutë. Sepse kështu siguron dhe të ardhurat e tuja, do më thënë ke një rritje profesionale dhe ndoshta dhe kur momentin që ti jep më të mirën tate, ti mund të kesh dhe shumë oferta nga klube tjera dhe të rritet pjaca, si i thojnë. Kur jeni një ekip futbolli është shumë gjë e bukur, sepse bashketon për ditë me 25 çuna, shoqëria futbolli dhe shoqëria më e afër që ti ke, sepse ndan gëzime, ndan idhërime, ndan mërzitje. Të gjithë në mendjen e tyre e kanë krijuar një ide se kur ky profesion do t'i nxjerr jashtë për të pritur të tjerë persona, më të bukur, më të aftë e mbi të gjitha më të rinj. Ndaj, planet i bëjnë që tani. Ç'a do bëja Drola kur të vetë 35? Nuk e di, unë mendoj që kur të jem diku te 30 do jem, atëherë do jem super form. Ajo është mora që unë e pres për shumë të shqirë. Po pastaj kur filloi rënja se po do vije me kohën dhe rënja. Po pse ti sa më ngadalt.
Po ç'a pune do bësh, e ke menduar ndonjëherë? Ti nuk di e ke ndjek një shkollë të lartë? Po, vazhdoj jam akoma marrëdhënie publiku dhe komunikim. Un shumë shpejt do ik jashtë, nuk e kam fare mendin për të jetuar në Shqipëri. Do i futem modelingut. Kam shumë dëshirë të vazhdoj një shkollë të lartë, ta provoj, më saktë aktrimin. Nuk e di sa zonja jam, nuk e kam provuar kur vetë, por e kam shumë dëshirë ta ndjek këtë shkollë. Ta vazhdoj në Amerikë sigurisht jetu. Si balerinë u them se do vazhdoj përjetësisht për mua. Mbase fizikisht jo, por përjetësisht do vazhdoj në shpirt. Por nga ana fizike flas, them se mund të jetë një 5 vjeçar, pse jo. Domethënë un për një afat kohe, një vjeçare do bëj një shkëputje dhe pastaj do vazhdoj përsëri. Nuk i ndash baletin. Jo, nuk i ndaj, më dua shumë. Duke bërë përshmaq që ke zgjedhur një profesion të tillë që mbaron shpejt. Po, të them të drejtën, jo, absolutisht jo. Ëndra ime do të spostohet në një farë mënyre të jap unë për të tjerë që të bëhen balerinë të mirë. Do të thonë të jem unë krijoj, jam natyrë krijuese, kam mbaruar edhe për koreografi. Dhe mendoj se në një farë mënyre pra baleti do jetë afër meje. Që të jesh futbollist, nuk duhet të mendosh vetëm për futbollin. Në të njëjtën kohë duhet të bësh dhe një shkollë, siç unë personalisht kam mbaruar juridikun. Dhe mbrapa sa jetës nuk i dihet asnjëherë, por mund të praktikoj punën për shkollën që kam mbaruar ose mund të bësh edhe mund të vazhdosh edhe me kurse trajnerësh dhe mund të jesh i lidhur me futbollin gjithë jetën sepse futbolli nuk është vetëm të jesh futbollist, mund të jesh edhe trajner, mund të jesh drejtor teknik, ka shumë poste që mund të vazhdosh. Por nuk e kam menduar ndonjëherë sepse është shumë larg deri atëherë, do të thënë shoh. Po ndërkohë ke menduar që duhet të kesh një sasi parash në llogarinë tënde bankare, derisa të vesh tek ajo mosh. Momentin që ti e mendon që kjo që ka profesioni jot, ti do të mendosh që ti jesh nivele të larta që të arrish atë sasi parash që ti të kesh mjaftueshëm edhe përmbas lënies futbollit që ndoshta pse jo ti mund të ndoshta ti s'do ta vazhdosh me këtë punë, mund të hapësh një biznes edhe të vazhdosh me punët e tua. Bota e artit, e spektaklit apo sportit i është të gjithë, ashtu si edhe vetë fama. Por në ato pak vite shkëlqim, protagonistëve ju duhet të vetë menaxhohen, që rënja të jetë graduale e mbi të gjitha e butë.